Kolegë, për shëndetje, hapim mbledhjen e këshillit për legislacionin për sa kohë të pranishëm është numri i nevojshëm të antarve që kërkon pika 6 e nenit 14 regulores kuvëndit, ku në cilën thuet se mbledhja është e vlefshme kur janë më të pranishëm jo më pak se 5 antarë. Në rendin e ditës mbledhjes së sotshme, kemi miratimin e proces verbalit të datës 6/9/2024, kemi në invërejtje, sugjerim, miratohet. Atër kalojmë në pikën e dytë. Pika dytë e rendit të ditës së mbledhjes së sotshme lidhet me vazhdimin e shqyrtimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese, vendimin numër 48 datë 19/6/2024 të gjykatës kushtetuese, vendimin numër 52 datë 27/6/2024 dhe vendimi numër 54 datë 9/7/2024. Në zbatim të pikës 3 të nenit 14 të regulores, në cilën thuhet se Këshilli për legjislacionin drejtohet me rotacion çdo 5 muaj nga secili antar, duke filluar sipas renditjes alfabetike të mbiemrit, duke ruajtur parimin e kryesimit një herë nga shumica dhe një herë nga pakica parlamentare, mbledhja e këshillit drejtohet nga unë në respektim të këtij rotacioni. Në mbledhjen e këshillit të legjislacionit më datë 6/9/2024, këshilli u njeh me përmbajtjen e këtyre vendimeve nëpërmjet memove të përgatitura nga shërbimi juridik. Pas diskutimeve të antarëve të këshillit në lidhje me analizën e efekteve të këtyre vendimeve të gjykatës kushtetuese, Këshilli caktoi relator të cilët në mbledhjen e sotshme do të paraqesin këshillit opinionin e tyre në lidhje me efektet që sjellin vendimet e gjykatës kushtetuese në legjislacion dhe nevojën për të marrë vetë nismë ligjore apo për të dërguar rekomandimet e nevojshme nismëtarit apo komisionit përgjegjës sipas parashikimit në pikën 5 të nenit 87 të rregullores së kuvendit. Për analizën e vendimit numër 48/2024 të gjykatës kushtetuese, e cila ka vendosur shfuqizimin e disa dispozitave të vendimit numër 126/2023 të kuvendit për disa shtesa ndryshime në rregullorin e kuvendit, është caktuar relator deputeti antar i Këshillit Legjislacionit Toni Gogu. Për analizën e vendimit numër 52/2024 të gjykatës kushtetuese, e cila ka vendosur shfuqizimin e nenit 69.1 shkronja dhe fjalia 2 dhe 3 të ligjit numër 29/2023 datë 30/3/2023 për tatimin mbi të ardhurat të ndryshuar, është caktuar antari i Këshillit deputeti Eduard Shalsi. Dhe për analizën e vendimit numër 54/2024 të gjykatës kushtetuese, e cila ka vendosur konstatimin e nenit 4 dhe 7 të ligjit 106/2023 për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 88/91 datë 2/5/2002 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit të papajtueshme me kushtetutën, si dhe shfuqizimin e nenit 9.1 dhe 2 në pjesën që ka shtuar pikat 1/2 dhe 2/4 në nenin 16 të ligjit 88/91 datë 2/5/2002, si të papajtueshme me kushtetutën, është caktuar relatore kolegja Ermonela Felaj. Atëherë fillojmë me diskutimin e relatimeve nga kolegët. Fjalën e ka kolegu Gogu për relatimin me cilën është caktuar për vendimin numër 48/2024 të gjykatës kushtetuese. Faleminderit zonja kryesuese e Këshillit të Legjislacionit. Të nderuar kolegë të pranishëm sot në këshill, të nderuar qytetarë që na ndiqni, për sa i përket zbatimit vendimit numër 48/2024 të gjykatës kushtetuese, si që jeni në dieni e keni cekur edhe në mbledhjen e kaluar të këshillit legjislacionit, kolegja Bushka ka referuar në këtë këshill dhe ka sqaruar në këtë këshill që ne duhet të vazhdojmë me zbatimin e rregullores, në zbatim të vendimit të gjykatës kushtetuese, por unë do doja sot ju bëja një
relatim edhe pak më të zgjeruar të çështjes, natyrisht i ndihmuar edhe nga shërbimet mbështetëse të kuvendit, edhe pasi u njoha me opinionin juridik të administratës së kuvendit. Një vendimi 48 i gjykatës kushtetuese ka marrë në shqyrtim ndryshimet që ne i bëm rregullores së kuvendit, përsa i përket asaj që ne quajmë një rend i shenjtë në veprimtarinë e kuvendit, se ku drejt peshohen liria e shprehjes nga njëra anë dhe disiplina e kuvendit e sjelljes së deputetëve nga ana tjetër, e cila siguron ky drejtpeshim, siguron atë që unë quajta rend të shenjtë, rend të paprekshëm, rend të nderuar nga të gjithë ne. Kështu që pa humbur kohën do doja t'ju njifja shumë shkurt me rrethanat dhe faktet. Në datën 6 dhjetor 2023, së bashku me një kolege tjetër, kemi propozuar ndryshimet për sa i përket masave disiplinore, duke u ballafaquar me cënimin e pa precedent të këtij rendi të shenjtë të kuvendit. Me vendimin 126/2023 të datës 14 dhjetor u miratuan këto ndryshime që ne propozuam nga kuvendi me kërkesën e një grupi prej 45 deputetësh kuvendit në cilësinë e subjektit kushtetues, pra jo më pak se 1/5 gjykata kushtetuese, u njoh me kërkesën 126 me kërkesën e deputetëve për të shfuqizuar vendimin 126/2023 të kuvendit, kështu që gjykata kushtetuese në një seancë plenare të datës 12 mars 2024 e mori në shqyrtim dhe në përfundim vendosi pranimin pjesërisht të kërkesës. Tani, me qënë se shfolur shumë edhe nga kolegët e opozitës që për fatkeqësisht për arsye të pikërisht kësaj çështje që ne po diskutojmë sot mungojnë, pasi kanë cënuar këtë rend të shenjtë të kuvendit, unë do doja që të sillja përpara jush ato arsye që gjykata kushtetuese ka çmuar për të pranuar pjesërisht kërkesën dhe për t'i referuar këtij këshilli të nderuar dhe ju të nderuar koleg opinionin tim që ne mundet të vazhdojmë me zbatimin e rregullores ashtu siç ajo rregullore qëndron në fuqi. Pse? Për sa i përket cënimit të parimit të demokracisë përfaqësuese, se si liria e shprehjes së deputetëve, të cilët përfaqësojnë aty demokracinë dhe përfaqësojnë aty qytetarët që i kanë zgjedhur, dhe ata në këtë përfaqësim janë të pakufizuar në lirinë e tyre, pra ata mund të bëjnë veprime deri në djegje të sallës së kuvendit, deri në ndezjen e instrumentave piroteknik, pra të ndezin zjarr fizik, jo zjarr mendimesh dhe zjarr idesh, gjykata kushtetuese thotë: nga njëra anë, debati parlamentar karakterizohet përgjithsisht nga vetë disiplina, e theksoj, vetë disiplina dhe respektimi rregullave të sjelljes. Dhe nga ana tjetër, veprimtaria e deputetit duhet përshkohet gjatë gjithë kohës që ai ushtron këtë funksion nga përgjegjshmëria, nga ndershmëria dhe nga korrektesa. Gjykata ka theksuar se megjithatë gjatë debateve të vështira mund të shfaqen sjellje që cënojnë funksionimin e duhur të punës parlamentare, e cila është arsye e vlefshme për vendosjen e sanksioneve disiplinore. Në këtë kuptim, një sanksion disiplinor mund të vendoset për gjuhë ose sjellje që kërcënon ose vën në rrezik dinjitetin e kuvendit, që është një nga vlerat përbërëse të rendit parlamentar. Nga ana tjetër, gjykata ka thënë edhe pse kuvendi parimisht e ka mandatin kushtetues që të ndërhyjë për rregullimin dhe të atyre çështjeve që kanë të bëjnë me përcaktimin e sjelljeve primeve që përbëjnë shkelje disiplinore, parimi proporcionalitetit kërkon që ndërhyrja të jetë në gjendje të arrijë vetëm ato objektivat ligjshëm që synohen pa shkuar përtej asaj që është e nevojshme në këtë drejtim. Pra, gjykata thotë që janë tashmë masa disiplinore të mjaftueshme për sa i përket
përsa i përket respektimit të parimit të demokracisë. Ndërkohë ka shqyrtuar dhe përmbajtjen e nenit 4 të rregullores dhe përsa i përket përmbajtjes, gjykata ka thënë se masat e shtuara disiplinore të përjashtimit nga pjesëmarrja në komisione dhe ose në seancë plenare deri në 30 ditë ose 60 ditë nuk janë proporcionale, megjithse nuk janë proporcionale per se, dhe se përcaktimi këtij afati kohor 30 ose 60 ditë përfshihet brenda autonomisë së kuvendit. Pra gjykata ka thënë është kuvendi autonom për të vendosur rregulla. Por gjykata thotë që rregullat që janë vendosur në paragrafin e par të nenit 65 tek pika 6 me ato të shkronjësa tek pika 6 me ato të cilët janë te pika 1 e shkronjësa janë të njëjta dhe në këtë mënyrë krijon paqartësi. Pra në këtë drejtim, paqartësia e përmbajtjes së shkronjësa të pikës 6 të nenit 65.1 duke parashikuar një masë më të ashpër për një shkelje për cilën në shkronjën A të pikës 1 të pokti neni parashikohet një masë më e butë, është e tillë që çon në arbitraritet në zbatimin e saj. Përjedhoi e bën të papajtueshme me parimet kushtetuese. Pra në teori krijon një hapësir arbitrariteti. Por në asnjë vend gjykata nuk ka thënë që kur ndizet zjarri dhe kur digjen salla e kuvendit, kjo që nga e lishme. E bëj këtë sqarim kolegë të nderuar dhe kërkoj ndjes nga ju sepse ju jeni të gjithë teknicien më shumë për ata të cilët na ndjekin dhe për gazetarët e nderuar që janë duke ndjekur edhe këtë seancë. Për mos të fshehur pas asaj pas dialektit legaliz që ne na akuzojnë ndonjëherë, pra pas fjalorit ligjor, termave ligjor. Pra, përsa i përket përmbajtjes së shkronjës B të pikës 7 të nenit 65, paragrafi 1 të rregullores, ku parashikohet dhënia e masës disiplinore të përjashtimit nga komisionet dhe ose seancat plenare deri në 60 ditë, kur deputeti kryen veprime sjellje që dyshohet se përmbajnë elementet veprës penale të parashikuara në Kodin Penal, gjykata ka vlerësuar se për nga mënyra se si është formuluar kjo dispozit, për gjykatën përmban paqartësi që mund të sjellin pasoja arbitrare në zbatimin e saj nga ana e kuvendit. Dhe për këtë arsye gjykata e ka pranuar pjesërisht. Pra, meqense këto dy rregulla ngjasojnë dhe meqense mundet të ushtrohet ekziston mundësia që të ekzistojë arbitraritet, gjykata e ka çmuar të arsyeshme që ta shfuqizoj atë pjesë. Duke pasur parasysh kozgjatjen e këtyre sesioneve, veçanërisht të sesionit dytë, përjashtimi i deputetit nga veprimtaria e komisioneve dhe ose seancës deri në 60 ditë është një periudhë kohore e konsiderueshme, zbatimi së cilës çon thuajse në papunësinë e pjesëmarrjes tij në veprimtari parlamentare. Dhe kjo është një arsye tjetër. Pra, janë disa sesione parlamentare siç është ky i vjeshtës, që fillon në shtator dhe mbaron në dhjetor, që dënime të tilla mund të çojnë edhe në paralizim të veprimtarisë kuvendit, i cili në fund të ditës prevalon. Por paralizimi i veprimtarisë kuvendit, siç e thash edhe një herë, të nderuar këshilltar dhe të nderuar përfaqësues të medias edhe qytetar që na ndiqni, në radhë të parë cënohet kur prishet ai drejtpeshim, kur endi i shenjtë cënohet nga mungesa e disiplinës, ku deputetet nuk arrin do të vetë disiplinohen dhe mbizotëron a i sens dhune, për të cilën gjykata kushtetuese ka thënë që është plotësisht e drejt nga kuvendi të marri masat e duhura. Kështu që të nderuar antar të Këshillit Legjislacionit, në memon që unë lexova nga shërbimi juridik i kuvendit, që i ka paraqitur këtij Këshilli të nderuar, juve të nderuar kolegë, dhe ku ka shprehur opinionin se përmbajtja e vendimit 48-2024 gjykatës kushtetuese dhe efekti që ajo krijon në rregullorin e kuvendit, konkretisht në nen 65.1 të saj, vlerësojmë se dispozitat e shfuqizuara nuk krijojnë vakum dhe përjedhoi sugjeron se nuk është i domosdoshëm riformulimi i tyre.
Ndaj si relatorit caktuar nga Këshilli për të analizuar efektet e dispozitave të shfuqizuara në rregullorin e kuvendit dhe nevojën për marrjen e nismës për të riformuluar dispozitat duke marrë në konsiderat qëndrimin e gjykatës kushtetuese shprehur në pjesën arsyetuese të vendimit 48, siç edhe sqarova, e mbështes plotësisht dhe ju ftoj dhe juve që të bëni të njëjtën gjë opinionin e paraqitur nga shërbimi juridik. Megjithatë, në fund fare mbetet në diskrecionin e secilit nga ju për ta bërë këtë gjë. Ju falenderoj për durimin dhe për vëmendjen. Faleminderit kolegu Gogu për trajtimin në mënyrë të detajuar, në fakt për relatimin mbi zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese numër 48/2024 për disa shtesa dhe ndryshime në rregulloren e kuvendit. E hapim për diskutim me antarët e këtij këshilli të legjislacionit. Kush e do fjalën? Po, kolegu Xhafej. Përfundimisht, unë do të dëshiroja të dëgjoja nga relatori. Ne kemi një vendim të gjykatës kushtetuese, cilët pjesë të atij vendimi zbatohen përmes këtij ndryshimi që kërkohet. Pra cili është qëndrimi final që ky komision ka në raport me vendimin e gjykatës kushtetuese, se me këtë shërbimin juridik e kuptova, po thjesht mund të dali me qartë të falenderoj. Ju falenderoj zoti Gjafa për pyetjen dhe në mundësim për të prononcuar edhe njëherë. Unë njoftoj që ne dhe ky kuvend do të zbatoj katërcipërisht vendimin e gjykatës kushtetuese, siç ka bërë gjithmonë. Dhe kësaj radhe ne zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese e cila ka shfuqizuar pra ato dispozita të cilat krijonin një paqartësi. Kështu që neve nuk diskutohet që ato dispozita janë shfuqizuar dhe ato dispozita dhe atë vendim ne do ta zbatojmë katërcipërisht. Ajo çfarë po them është që gjykata kushtetuese në vendimin e saj arsyetues ka thënë kuvendi është autonom, kuvendi vendos për mënyrën se si disiplinon punimet e veta, sepse disiplina është duhet të drejtpërshohet me lirinë e shprehjes dhe kur liria e shprehjes e tejkalon disiplinën e deputetëve, atëherë kjo gjë duhet të drejtpërshohet. E ka thënë gjykata kushtetuese këtë gjë, kuvendi ka kompetencat e dura, kuvendi e ka bërë këtë gjë në masat e tjera, për këtë arsye ato qëndrojnë dhe ne duhet thjesht të zbatojmë rregulloren ashtu siç na e ka lënë gjykata kushtetuese, duke shfuqizuar atë dispozit që gjykata kushtetuese ka çmuar se është e paqartë dhe që krijon mundësi arbitrariteti. Kështu që vendimi i gjykatës kushtetuese zbatohet plotësisht dhe pjesa e mbetur e rregullores, pra e disiplinimit të punimeve të kuvendit, zbatohet pa atë dispozit që gjykata kushtetuese ka shfuqizuar dhe ne ndërkohë vazhdojmë të arruajmë atë peshore midis lirisë së shprehjes dhe disiplinimit të sjelljes tonë. Nuk e di nëse arrita t'i përgjigjem pyetjes zoti Gjafa. Faleminderit zoti Gogu. Ka pyetje apo diskutime të tjera nga kolegët? Mirë atëre, faleminderit. Si përfundim, në bazuar edhe në rekomandimin e relatorit, kolegut Gogu, në zbatim të vendimit të gjykatës kushtetuese numër 48/2024, për shfuqizimin e disa dispozitave të vendimit numër 126/2023 të kuvendit për disa shtesa dhe ndryshime në rregulloren e kuvendit me propozimin e relatorit ku nuk krijohet e përcaktuar qartësisht meqense nuk krijohet vakum, nuk është i domosdoshëm riformulimi i dispozitave në bazë të nenit 87 të rregullores së kuvendit,
ku thuhet se këshilli analizon dhe diskuton sipas përcaktimeve të bëra në këtë rregullore efektet e vendimeve të gjykatës kushtetuese për çështjet e parashikuara në pikën 1 të këtij neni, këshilli harton një raport dhe paraqet atë kryetarit të kuvendit. E hedhim votim kush është pro raportit relatorit për këtë vendim? Pro? Kundra s'ka, abstenim s'ka, miratohet. Atëhere do t'ju lutesha që raportin e këshillit të miratuar në bazë të pikës 3 të nenit 87 të regulores kuvendit kalohet kryetares së kuvendit. Kalojmë në pikën e dytë të diskutimeve përsa i përket zbatimeve të vendimeve gjykatës kushtetuese. Bëhet fjalë për vendimin numër 52/2024, siç e relatova dhe më herët, ku relator është caktuar deputeti Eduard Shalsi. Meqense kolegu Shalsi nuk është në këtë mbledhje për arsye të aktivitetit të tjera parlamentare, do të sugjeroja në drejtim të kësaj mbledhje për ta shtyrë në mbledhjen e ardhshme dhe për të dëgjuar dhe këndvështrimin e relatorit lidhur me projekt ligjin dhe vendimin e gjykatës kushtetuese për tatimin mbi të ardhurat. Jemi të akord? Faleminderit. Dhe përsa i përket pikës 3 për vendimin numër 54/2024 të gjykatës kushtetuese lidhur me ligjin për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin 88/91 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit të Shqipërisë, relatore kemi kolegen Ermonela Felaj, me qënë se dhe kolegja Felaj për arsye të disa aktivitet tjera parlamentare nuk mund të jetë pjesë e kësaj mbledhje dhe për të dëgjuar relatimin e saj lidhur me argumentat mbi zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese e shtyjmë për mbledhjen e ardhshme. Ka ndonjë çështje të cilën do duhet ta ngrini koleg nderuar përpara se ta shtym? Okej. Okay. Mirë atëherë, faleminderit, i shtym të dy çështjet ashtu siç dakordsuam. Mbledhjen e ardhshme, meqense koha është e kufizuar dhe do duhet që në interesin më të lartë në zbatim të vendimeve gjykatës kushtetuese ne të kemi një mbledhje sa më të shpejt. Ditën e premte, sekretaria do të njoftoj të gjithë antarët për zhvillimin e mbledhjes së ardhshme të këshillit legjislacionit. Faleminderit, mbledhjen e konsideroj të mbyllur.